Allahu Akbar. Mira, qytetarë kanë falur namazin e Kurban Bajramit në sheshin Skënderbej në Tiranë dhe qytetet e tjera të Shqipërisë. Allahu Akbar. Në ditën e festës, qytetarët kanë uruar për më shumë paqe, mirësi e begati në familjet shqiptare. Të shumë ishin ata që kritikuan gjendjen e vështirë që po kalon vendi, duke thënë se shqiptarët po kalojnë ditë të vështira nga keqeverisja. Ata i bën thirrje politikës të bashkohet për të mirën e Shqipërisë. Festa Kurban Bajramit është festa e mbar njerëzimit. Në kuptimin e mirë fillt të fjalës, është që mohohen gjithë besimet e kota, Zoti nuk ka nevojë për kurban. Nuk shkon ke Zoti as mishi as gjaku, po shkon në jetë. Gëzuar për shumë vjet Kurban Bajramit, qoftë i vit i marr, begati i pashën gjithë familjen. Besojmë për më mirë. Në ndihmën e Zotit inshallah. Shumë dashuri, më shumë respekt për njerëzit, më shumë afirmitet dhe larg kurrentit ndaj njerëzve. Unë jetoj në Zvicër, kur vi shpesh herën në Shqipëri. Jam nga origjina nga Ulqini. Paqe, bashkim domethënë, vllazëri, me qenë domethënë të gjithë shëndosh e mirë. Gëzuar festën e Kurban Bajramit, lumturi në familjet e tyre dhe në jetët e tyre. Ne jemi njerëz të shpresës dhe të optimizmit. Gëzuar gjithë besimtarëve muslimanë dhe gjithë shqiptarëve kudo që janë. Vetëm mirësi, lumturi, paqe gjithë. Po muslimant optimist që do të ndryshojnë Shqipërinë për mirë, inshallah. Gëzuar të gjithë shqiptarëve këtu që janë, kjo fest e sakrificës, kjo fest e dashurisë Zotit, por mbi gjitha shqiptarët po përjetojnë jo ato gëzime që u jep dita Bajramit, po përjetojnë një qeverisje për çmusen ndaj shqiptarëve, për cilën Shqipëria po i cënohet liria dhe demokracia. Pra ne, ky mesazh sot është shqiptarë të mbrojnë lirinë, të mbrojnë demokracinë, si jemi vetëmi vend në Europë që jemi pa opozitë. Ju bëj thirrje gjithë atyre politikane, se sot është edhe ditë Bajrami njëri tjetrit, që të punojnë për popullin shqiptar. Inshallah Zoti më në gjitha drejtimet, se ka shumë mangësi. Gëzuar Bajramin.